pas vrasjes Leonit, majit 97-ës, atëherë ne kem qenë edhe me Dautin shok dhe ka qenë pak më I ri se une, po mas vrasjes Leonit, atëherë detyrimisht, jo detyrimisht, po kem qenë edhe në tema, jem me Dautin. Dhe në atë kohë, dhe me thonë aksionet që në marë prej neve, ka qenë grupi, në adim grup shumë I vogël, so është bo propagandë të malë, se janë 10, janë 15, janë 20, janë ashtu, janë kështu, janë ashtu, janë të mëlaj, janë dvozjel, janë kështu, po, dhe me thonë, në kem qenë krejtë 4 vetë që kem marë aksionet, dhe me thonë që në krynë në rrafshin e Dukagjinit në atë kohë, mas vrasjes Leonit, kem qenë unë, Dauti, Shkëllzeni edhe Gazmend Mehmetaj. Dhe me thonë që ja kolësha e famshme ka qenë që I kanë kryt gjitha aksionet në atë kohë në para marsit 98-ës, po edhe që kanë bo rrugën për Shqipëri. Dhe me thonë prej, se ne kena pas edhe një përgjësi shtesë, si do mos unë e Shkëllzeni. Unë e Shkëllzeni... Qëfar, në fakt, me që përpërmend ju dhe Shkëllzeni, qëfar dalon një ju o me Shkëllzenin në raport me këta tjertë, nësaj përket kësaj përgjësie, nësaj përket aktivitetit? Dauti me Gazmendin kanë qenë edhe në shkollë në atë ku. Unë e kumë pa përfundu në gjimnazin, edhe ata kanë qenë pak të angazhume edhe ka ona tjetër. Edhe në guxojshin shumë se kjo ka qenë për shembull se njerëz që kanë ardhur prej zonave të ndryshme në atë kohë, grupet që kanë qenë të ushtrisë lirimtare të Kosovës, grupet vogla që shedim, t'ju njës tash prej ish presidentit tha që kryeparlamentarit Veseli, Jakub Krasniqi, Recep Selimi, Syla, gjithë tjertë. Me thonë, ata kanë kalu në për dur tana, që thoi. Në përgjësia ja në kohën, ata kanë mërrit dhe një blanicë. Gjatë periudhës 97-ës, dhe një blanicë. Një blanicë, laia I ka përcjell deri te na. Më thonë, përgjësia e jemi edhe Shkëllzenit ka qenë mërënda natës, mi qu deri në kufi mi qit, edhe na mërënda natës prap mu këthy në Glogjan. Më thonë, kjo ka qenë kogja teme, ronë. Kish kokur, kish borë, kish shi, kish edhe ish ka qenë rrugë prej Glogjanit deri në kofje, dhe me thonë, ka qenë kogja rrugë e gjatë. Edhe ka mundësi që më Shkëllzenin e kemë bo edhe tri herë një aftë atë rrugë. Dhe me thonë, mërënda natës u doshtë, puna që nuk u zëshim më zbulu, se kur u zdritë këna u duke, ja me menajt që aty deri sa bi këtë erë I prapë, ja s'kishim zidhje tjetër. A s'keni pas në do një pikë dikun të saktumë? Jo, në atë kohë jo. Në atë kohë jo. Në atë kohë I kena arqu, I kena këthy mërënda natë, e në shku I kena marë